Mbrëm pas orës 21:30, Kuvendi Komunal i Mitrovicës së Jugut mbajti një mbledhje të jashtëzakonshme, të thirrur me karakter urgjent, për të përmbushur një afat ligjor të përcaktuar nga ligji për veçeverisje lokale, ku kryetari i Kuvendit duhet të zgjidhej brenda 30 ditëve nga betimi i kryetarit të ri të komunës. Ky afat lindi pas betimit të Faton Pecit si kryetari i komunës me 12 dhjetor 2025 dhe afati ligjor për zgjedhjen e kryesuesit të Kuvendit ishte në prag skadence. Për këtë arsye, mbledhja u thirr për dje në mbrëmje në mënyrë që institucionet komunale të veprojnë në përputhje me ligjin dhe të shmangin çdo pengesë të mundshme në funksionimin institucional. Në këtë seancë urgjente u përfshin 2 pika kryesore të rendit të ditës: betimi i anëtarit të ri të Kuvendit Arjan Tahiri, si edhe zgjedhja e kryesuesit të Kuvendit Komunal. Pas një procesi votimi me 18 vota për, 10 kundër dhe 2 abstenime, Safet Kamberi nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës u zgjodh kryesuesi i Kuvendit Komunal të Mitrovicës së Jugut. Atëherë me 18 vota për, 10 kundër dhe 2 të paleshme, Safet Kamberi zgjedhet kryesues i Asamblesë Komunale në Mitrovicë. Kjo lëvizje erdhi në momentet e fundit të afatit ligjor, duke shmangur çdo mosfunksionim institucional dhe duke mundësuar konsolidimin e institucioneve të qeverisjes lokale në Mitrovicën e Jugut. Në këtë komunë, Faton Peci, i cili doli fitues në zgjedhjet lokale për kryetar, tashmë ka bërë koalicion me LDK-n, që në këtë rast kryetari i Kuvendit Komunal ju dha kësaj partie. Gazeta Nacionale ka tentuar të marrë një përgjigje nga kryetari Peci në lidhje me arsye se pse mbledhja e Kuvendit u thirr në minutat e fundit dhe me urgjencë, gjithashtu edhe për koalicionin me LDK-n dhe marrëveshjen mes tyre, por i njëjti nuk ka qenë i qasshëm.